ndonë se ja kemi rrit bugjetin për 2/3 policisë. Ka disa detyra që janë për ma shumë se policia e ma pak se ushtria, prandaj zgjidhje është gjandarmeria. Në mandatin që vjen, qysh në këtë vit, do ta kemi koncept dokumentin nga grupi punues që bëhet ligj, që shkon kuvend te legjislatura 11, miratot në 2 lezime dhe e formojmë gjandarmerin që lufton terrorizmin, e ruan vijën e gjelbërt të kufirit, pastaj e ruan infrastrukturën kritike dhe nuk lejon kur far rrugësh të kontrabandës e të krimit të organizuar asnjëherë. 27 shtete i ka Bashkimi Evropian, spaku 18 prej tyne kanë gjandarmeri. Mund të mos e quajnë gjandarmeri, për shembull italianët i quajnë karabinier gjandarët, por emri tjetër nuk do të thotë një gjë ndryshe. Pra edhe ne që duam të integrohemi në NATO e në Bashkimin Evropian, do ta kemi gjandarmerin tonë.